Faktet e publikuara në media në lidhje me përfshirjen e botuesit të gazetës 55 Fari Balliu si ortak me ishpronarin e kompanisë Alba Demil Mihal Deliorgji ndezën debatet e ashpra në kuvend. Opozita akuzoi majorancën qeverisëse si të përfshirë në afera që implikojnë në tragjedinë e Gërdecit dhe ftoi kryetaren e kuvendit që këto fakte të publikuara t'i çojnë organin e akuzës. Shtypi dhe prokuroria kanë thënë që këshilltari kryesor i Sali Berishës, politikani dhe mendja e zgjuar Eminenca Gri e Sali Berishës është njeriu drejt për drejt i lidhur me Deliorgjin. Zoja e pallit do të dëlë këtu këto dy vendime, këto kontrata themelimi dhe vendime gjykate. Me që më drejtove mu, dhe përsisesh edhe herë kryetarit, që ka të paktën të regjistruar 200 telefonata me Deliorgjin. Ka një tjetër këtu që ka 800 telefonata, ja kam kursuar një drejt është. Dakord, është anë pak më ndaj. Do pyesësh kryetarin pse nuk ja përmend emrin Deliorgjit. Do thosh kryetarin pse ka dhënë privat lejen në emrin e Deliorgjit. Do thosh kryetarin pse nuk ja heq lejet e ndërtimit Deliorgjit. Me kishte në kret Deliorgjit dhe ku ja paguajte lejen atje në kret. Debatet që përfshin majorancën dhe opozitën në seancën plenare të paradites vinë pas akuzave të ngritura në media që implikojnë të bijen e botuesit Fari Balliu si ortake të 20% të aksioneve të kompanisë TDC, përfaqësuesis së cilës është dhe i akuzuari si përgjigjës kryesor i tragjedisë së Gërdecit Mihal Deliorgji.